Paraja informale në ekonomi gjithmonë është një problem, ka qenë dhe do të jetë. Jo vetëm në pjesën e ndërtimit, po edhe në pjesë të tjera të bizneseve. Atëherë, ajo që unë dua të shtoj, për të vazhduar edhe atë pjesë që foli dhe zoti Arizi, sepse diskutuam që në Tiranë një pjesë janë hotel dhe një pjesë janë banim. Këto, për këto sjellin taksat e larta. Taksat e larta sjellin atë problematik të cilët ndërtuesit me të drejtë fillojnë gjejnë zgjidhje për të paguar më pak taksë. Sepse në qovë se ti e identifikon si hotelleri, ti paguan 4%. Në qovë se e identifikon si banim për shqitje, ti paguan 8%. Dhe këtë gjë e përnë që përpaguar sa më pak taksa fillestare. Kjo gjë po ndodhe edhe në Vlorë me kula që janë miratuar, në po të njëtën strukturë janë miratuar. Gjysma hotelleri, gjysma është banim. Dhe paguan 4% për pjesën e hotelleris dhe 8% për banimin. Përsa i përket parasë informale, pa tjetër që para informale ka. Sepse ndryshe nuk mund të shkonin këto çmime në këtë nivel aq të lartë. 3.500 me randë tonë në lungomare. Sa kanë shitur? 1, 2, 3. Por në qofë sa ata shetë 1, 2, 3, tërheqin të tjera. Pastaj, për pjesën tjetër që kjo para a duhet hetuar, pa tjetër janë institucionet të tjera që atë i hetojnë të pjesë. Ne po flasim që këto taksa dhe kanë sjellë rritjen e çmimeve dhe gjithashtu unë besoj që në një të ardhme shumë të afërt, ndërtimi do ketë një ngecje. Pasi është e pamundur që të shesësh me këto lloj çmimesh, edhe banka që krediton 70% në një shtëpi 300.000 euro që i thon 100 metra katror, nuk mund të t'i japi 200.000 euro me paga apo me të ardhurat. Duhet i kesh të ardhurat mujore nga 5 në 7.000 euro që të marrësh 200.000 euro kredi për blerje një shtëpi të dytë apo shtëpi të parë. Në këtë nëse mund të shtoj diçka. Atëherë, për sa pjesën e hetimeve është kërkuar që të hetoj spaku eton aty ku ka indicie të cilan këto para janë futur në këtë pjesë ndërtimit. Nuk mund të shikojmë të gjithë ndërtuesit dhe t'i fusim në këtë pjesë. Atëherë, ne duhet shikojmë dhe diçka tjetër. Ne duhet shikojmë në qoftë një startup i ndërtimit të ri fillon edhe me një kredi bankare, sepse edhe bankat nga ky boom ekonomik kanë filluar që kreditojnë qoftë ndërtimin, qoftë pjesën e turizmit, hoteleri turizmit. Atëherë, kush do jetë problematika për një apo dy vjet? Mos shitja dhe mbajtja e stokut do të thjellë probleme edhe në ata klientë që janë të besueshëm ose që kanë vite në ndërtim dhe nuk e shlyejnë dot atë kredi, do kërkojnë restrukturime, do kenë problematika ndryshme. Këtë do të thjellë stoku. Për sa i përket informalitetit, unë besoj që informaliteti pjesërisht është i lartë, por ka dhe nga ata biznesmen të cilët duhen falendëruar dhe duhen vlerësuar në këto 20 vjet që kanë mbajtur ndërtimin gjallë. Për shembull në Vlorë, që prej periudhës së vitit 2000 deri në 2020, të gjithë biznesmenët që kanë ndërtuar janë vlonjat. Atraktive Vlora është bërë me pjesën e lungomare që kanë hyrë pasaj dhe biznesmenë të tjerë nga qytetet të tjera, nga Tirana apo dhe të huaj.